Të nderuar miq, po e vazhdojmë aktivitetin ton me nderimin e një personaliteti që vjen nga fusha e biznesit gjithashtu, me mikun ton Orest Çelo, i cili drejton një nga kompanitë e suksesshme në fushën e pastrimit të ujit dhe në fushën e elektrike, në mos gaboj. Ndriçuese. Po. Është një nga bizneset që ka lidhje më shumë se kushdo tjetër me komunitetin dhe e gjën kaq mirë gjuhën e përbashkët në ndihmë të komunitetit sa që ndonjëherë edhe mrekullohesh prej aftësive të tij për të lidhur me njerëzit. Por ka edhe një veçantësi, është një personalitet jashtëzakonisht bamirës dhe filantrop që i ndihmon njerëzit në nevojë, sidomos njerëzit arsimdashës dhe veçanërsisht arsimtarët. Mos gaboj. Po. E të ndihmosh njerëzit që sjellin dritën dhe dijen në brezat e ri, do të thotë që e ke shpirtin e madh, e ke shpirtin plot dritë. Dhe mendoj që këtë shpirt të madh edhe më të madh do ta ketë në të ardhmen, tashmë që është pjesë e rjetit të misionarëve të paqes dhe misioneve të paqes në botë. Sot, misioni diplomatik paqe dhe zhvillim, në bashkëpunim me partnerët e vetë amerikanë ndërkombëtar, misioni diplomatik amerikan, Akademia Botërore e Paqes, Universiteti i Kombeve të Bashkuara për Paqen Botërore, si dhe trupat diplomatike botërore, e nderojnë me titullin misionar paqe, misionari paqes globale, si dhe një titull të veçantë që nuk e kemi aplikuar, këshilltar ekonomik pranë këtyre strukturave. Pikrisht, ne gjithë sot kemi nderuar me titullin këshilltar nderi, kurse sot është gjykuar në bashkëpunim me gjithë partnerët tanë ndërkombëtar që të përzgjidhet për ato vlera që unë i përmenda si këshilltar ekonomik. Pra është një djalë i rrallë që jo vetëm mund të sjellë vlera për Shqipërinë, por me aftësitë e veta ndoshta mund të jetë një këshillues edhe i bizneseve ndërkombëtare që janë pranë misionit tonë. Por kjo nuk do të thotë se nuk do ketë përgjegjësi më të madhe. Do ketë përgjegjësi më të madhe sepse rreth nesh janë një grup biznesmenësh tashmë. Fjala vjen doktor Amiri në Berlin. Nuk dihet, mund të ndërtojnë një urë lidhje midis Tiranës dhe Berlinit. Po Alkep Miftaraj në Paris, do është një urë tjetër, që është edhe urë pache, edhe urë prosperiteti midis Tiranës dhe Parisit. Po doktor Agim Shahini këtu në krah, Kosova, po nuk ka vetëm Kosovën, dëgjuam që është i emëruar nga kryeministra tanë të nderuar dhe nga presidentët e vendeve tona, edhe si përfaqësues i biznesit në Maqedoni, në Preshev, Maltëzi e tjera e tjera. Pra, do të thotë që përgjegjësit i ka më të mëdha nga momenti që po nderohet. Atëherë ftoj doktor Kristo Gogjin të thotë diçka para se të kalojmë në ceremoni. Të nderuara zonja, të nderuar zotrinj, ashtu si gjithmonë, edhe në korrik, madje ndoshta edhe në gusht, ne do të vrapojmë drejt këtij misioni në kohë të ftohtë dhe në kohë të ngrohtë dhe në kohë të nxehtë, sepse këtu është streha jonë e garantuar. Nuk po them e fundit, po them e garantuar. Sepse ky mision është mision drite dhe drita ka nevojë që të shpërndahet. Dhe misioni diplomatik për paqe dhe prosperitet i drejtuar nga guvernator Shefki Hysa është një mision drite. Dhe detyra jonë si misionar të paqes është që të quhemi misionar të dritës.
Gjithmonë kur vim këtu ndeshemi me dy figura të ndritura të demokracisë amerikane. Të atij që e themeloi këtë mision, të generalit të luftës dhe të paqes Eisenhower, të generalit të autostradave amerikane, por dhe të fitores së blokut antifashist të luftës së dytë botërore. Dhe këtu përballë, natyrisht atje kemi një buzëqeshje të rrëzuar, sepse ai person ka kaluar vuajtjet e luftës dhe vuajtjet e punës kohësisht për kombin amerikan. Dhe këtu kemi Joe Biden, presidentin amerikan, i cili gjithmonë na shikon dhe na buzëqesh. Gjithmonë kjo është një shpresë. Një buzëqeshje e presidentit amerikan është një shpresë për gjithë ne. Atëherë ftoj edhe doktor Agim Shahinin, me që Oresi ishte i fushës biznesit, të thotë diçka. Së pari, i nderuari Ores, të uroj mirëseardhje në korpusin diplomatik si misionar paqe. Nga sot, ashtu si që dhe kolegu juaj, nuk keni uniformë vetëm të biznes, për e keni dha një anës edhe si misionar. Petku juaj është i veshë sot si misionar, dhe duhet të dini se përgjësia juaj shtohet. Por, mos harroni që edhe kontributi juaj duhet vazhdoj. Më shumë se dje. Të jeni më të mirë se dje, sepse nuk do të vlerësoheni apo nuk do të gjykoheni vetëm si biznesmen, por edhe si misionar. Ne dëshirojmë që gjithmonë gjykimet janë të mira dhe pozitive, por jemi njerëz që mund të gabojmë. Prandaj, gabimet të tjerë ju falen, po misionarve jo, sepse jenë misionar të paqe. Dhe në këtë udhtim të uroj ty sukses, të uroj ty shëndet, të kesh biznes edhe më të mirë se që ke, të jepsh vlera dhe më shumë për të tjerët, sepse misioni vlerëson vlera që ka e për të tjerët, jo për veti. Dhe pikrisht, duke vlerësuar këtë, ju e keni marrë këtë titull sot misionar. Dhe një herë, në emër të gjithë neve, ju uroj mirë se ardhje në korpusin tonë. Faleminderit. Atëherë desha të shtoj diçka para se të dorëzojmë diplomat Orestit. Shpesh ndodhemi para dilemës misionar paqe apo ambasador paqe. Misionar paqe është njeriu i lindur, hyjnor, njeriu i vetë deleguar në proceset e paqes, i deleguar i Zotit në proceset e paqes, aty ku paqja lind, rritet, mbrohet, jetohet. Ambasadori paqes është njeriu i deleguar nga një struktur në një tryezë paqeje. Mirë po, nuk i ka vlerat kursesi të një misionari paqeje. Ambasadori paqes mund të jetë edhe një satanist. Qule të tryez paqe dhe zbatot direktivat, gjoja sikur punon për të bërë paqe. Kurse misionari paqes e ka në ADN-n e vet hyjnore të qenit pjesë e procesit paqes, duke filluar nga vetvetja, familja, fisi, komuniteti, kombi e më gjerë ndërkombëtarisht. Pra, ka dallim të madh. Dhe sot, Oresi është misionar paqe, para se të jetë një ambasador paqe. Dhe si till, sot ky është pjesë e brezit të sakrificave në nderim të bamirësisë, të filantropisë, të paqes dhe prosperitetit. Atëherë ftoj doktor Kristo Gogjin për të dorëzuar diplomën. I nderuar guvernator, të nderuar zonja dhe zotërinj, përsëri ju faleminderit për nderin që më bëni për të dorëzuar këtë dëftes kualifikimi, këtë shkallë,
kualifikimi, të cilën unë do përpijen të lezoj në gjuhën e ati që e kryoj komision, pra të generalit Eisenhower. Ndihem gjithashtu i lumtur që gjendem sot këtu përball këtij stafi të mrekullueshëm që kemi krijuar në për vite dhe përball këtyre misionarëve të paqes, të cilët nuk harrojnë të rikthehen përsëri në mision, pavarësisht sepse ka marrë një titull, ka marrë një vlerësim dhe ata i shikojmë përsëri që na vinë në misionin tonë. Siç është për shembull biznesmeni dhe njëkohësisht misioneri i nderuar Elket, me misionin e tij dhe me biznesin e tij mjaft të gjerë, mjaft europian, sot u pasurua me një vlerë tjetër të jashtëzakonshme, të mrekullueshme, i cili ishte zoti Hamid Smaili. Sot kemi një tjetër vlerë të shtuar të Tiranës, pra kemi Parisin, Berlinin, përsëri Tiranën sot këtu me zotin Orest Qela, dhe kështu do të vazhdojmë dhe pse të mos gëzojmë që kemi këtë mision dhe pse të mos gjendemi gjithmonë këtu duke ofruar energjinë tonë pozitive, e cila është një përmas e cila ka vlera zero në para, por ka vlera miliarda në efektet shoqërore që ajo prodhon. In the name of the Governor Dr. Shefki Hysa, Honorary Ambassador, International Governor, in the name of Honorary Chairman of DMPP, Ambassador Professor Dr. Madhu Krishan, Chairman Patriarch, Honorary Degi, with the decision of the Board of Directors of this lobbying mission with the motivation for the great commitment and precious contribution in the field of economy, civilization, public business and humanity, for the inspiration of the social coexistence and the intercommunity peace, as an Albanian businessman, as a model administrator in Albanian economy, as a successful owner and administrator of Teorian company in Tirana, Albania, as a remarkable civil society leader in the Balkans and Europe, as a philanthropist, as a global peace missionary, as a well-known activist of human rights, as a promoter of the future missions that bring peace and prosperity for all humanity. Economic Advisor of Diplomatic Mission Peace and Prosperity. God bless the Global Peace Missionary, Mr. Orest Qela. Suksese, mirë se ke ardhur në misionin diplomatik paqe dhe prosperitet. Ju falenderoj shumë. E emocionova në gubernator. Faleminderit i nderuar Dr. Kristo. Si gjithmonë brillant. Përfaqësim në vlerat të misionit diplomatik paqe dhe zhvillim. Atëherë, formatin protokollar të diplomës ftoi mikun ton nga Berlini, doktor Hamid Smaili, për ta dorëzuar. Doktor. Ju falenderoj shumë. Do i them edhe unë ti fjalë pastaj. Jam shumë i kënaqër që sot në këtë ditën e sotshme arrim të vlerësojmë sa më tepër personalitete. Në këtë rast personaliteti juaj Orest që dëgjuam këtu për punën që bëni dhe sidomos aty që dëgjova ndihmesin që i bëni arsim dhëndësve, kjo është një diçka shumë interesante që sot e mora thona pak më të e përsi një mendim shumë i mirë që duhet inkuarajuar ndoshta edhe tjerët të merren me këtë lëmi, se ndoshta shumë të tjarojnë ato, por shumë gjërat dhe shumë vlera që i kena
me siguri nga mësuset dhe mësuset tonë të një koshëm, dhe më pëlqen që të shpërcoj rastin juve të atërsoj këtë ju dhura. Falenderoj. Ju falenderoj. Falenderit, doktori, i ndëruar. Doktori, bëj bëj. Atëre, tashmë misionarit tonë më të ri, jo në moshë, tashmë moshë të ri, po më të ri në kohë, i dele drejta, të thot një fjalë për shëndetse për auditorin. Zonja dhe zotëri, ju falenderoj shumë për pjesëmarrjen sot, e ndjej veten shumë të vlerësuar. Ju falenderoj, guvernator, për këtë titull, nëse mund ta quaj kështu. Titull është edhe vlerë e madhe. Ju falenderoj për këtë mundësi. Unë jam biznesmen, drejtoj një kompani, kompania quhet Teoren, dhe kompania ime është përpjekur maksimalisht, edhe pse është shumë e qartë që është një kompani me nipt dhe është në logjikën e saj një kompani duhet të jetë fitimprurëse, po jemi përpjekur gjithmonë që të japim një shembull të mirë në shoqëri, të realizojmë kushtet e mira për punonjësit tanë, dhe pse jo, jemi përpjekur që shërbimet tona të ndihen në të gjithë qytetarët dhe të jemi sa më publik, mos të jemi thjesht fitimprurës. Por sot, fal jush, shikoj një mundësi shumë të artë, sepse këtu rreth meje janë njerëz që kanë shumë pushtet, dhe e ndjej që në të ardhmen, çdo plan do të jetë edhe më publik, do të jetë edhe më i mirë, sepse jam i sigurt që të gjithë ndajmë një mendim së bashku këtu që vetëm kur atëherë qytetarët tanë të kenë mundësi punësimi më të mira, të kenë të ardhurat ekonomike më të shëndosha, atëherë edhe bizneset tona do jenë më të sigurta. Kështu që këtu rreth meje shikoj që është një dashuri shumë e madhe dhe një pushtet shumë i madh për ta rregulluar dhe për ta përmirësuar sa më shumë Shqipërinë tonë dhe qytetarët tanë. Ju falenderoj edhe një herë. Ndjej vetëm shumë privilegj.